Rruga e Partisë Socialiste drejt fitores së zgjedhjeve është e hapur. Kështu e shprehu kreu socialiste Edi Rama për portalin Maqedonas të Lajmeve Express.mk, duke u referuar zgjedhjeve të ardhme parlamentare. Kreu socialiste shprehu se zgjedhjet 2013, e 2013-s do të fitojë Majta, por thotë ai me kusht që do të mos u vidhen siç u vodhën qershor 2009 apo në 8 maj. Pyetës së portalit Express.mk lidhur me Fatos Nanën dhe Ilir Metën, Rama është përgjigjur. Ilir Meta s'ka asnjë lidhje me Partinë Socialiste e me socialistët apo progresistët A i është uru në prejrën e Sali Berishës për të përfituar nga pushteti i dalë me vodat të vjedra, dhe të të qëndrojnë në atë prejrë dheri kur të largohet bashkë me Sali Berishën nga tryeze e qeverisës Shqipëris, nësa Fatos Nano ka shpadur ambicin për të qënë një president në bipalet, pas është distancuar me vullnetin e ti nga partia socialiste, për arsyet që ka dhenë edhe publikisht. Rruga është e shteqar dhe e hapur drejfitore së zjedheve përmarsisht të radhësë malet i metës, në popullit opozitar dhe përmarsisht distancimin të Fatos Nanos, nga jeta politike e parti socialiste e shpreura im. Nësa i pyëtë për bashkimin e Shqipëris me Kosovën e Rama thotë se kjo bashkim do të realizohet vetën në në Europës e Europës së bashkuarmë.